Fundjava ka sjell dhëndje të shtetasve kosovar që i drejtohen Shqipërisë për të kaluar pushime. Të shtunën e kësaj fundjave raportohet se afro 30.000 pushues janë drejtuar pikës kufitare të Morinit, edhe pse pati një dhëndje të qytetarëve, në këtë pikë doganore nuk pati pengesa apo radhë pritjeje. Knoçën jam, po keni vonesë? S'na duhet mes shqiptarëve tani këtu me rregull. Po mirë, mirë, nuk ka keq. Mirë është. Nuk ka vonesë. Po tojmë për Sarand. Ujë mirë, vendi mirë, njerëzit mirë, jemi ambientuar dhe rregullisht. Në muajin korrik raportohet se kanë hyrë në Shqipëri rreth 600.000 shtetas nga Kosova, që sipas të dhënave i drejtohen vendit tonë për të kaluar pushimet. Kjo shifër është dy herë më e lartë se viti i shkuar, ku regjistruan 300.000 hyrje në total. Ndërkaq, destinacioni kryesor i pushuesve nga Kosova mbetet Bregdeti i Durrësit, por në dy vitet e fundit, të shumtë janë dhe ata pushues që kanë zgjedhur jugun e vendit për të kaluar pushimet apo një fundjavë.